Partia Demokratike do të protestojë mes ditën e së shtunës në qytetin e Shkodrës në shenjë revolte, pas ngjarjes së rëndë ku mbetën të vrarë 3 qytetarë. Kryetari i PD-s Sali Berisha gjatë një konference me gazetarët ftoi qytetarët e Shkodrës të bashkohen marshimit të opozitës kundër krimit. Ftoi të gjithë opozitarët, kudo që janë, të shtumen në orat 12 në Shkodër solidaritet me qytetarët e këtij vendi, si dëshmi që s'do pranojmë kur që krimi të mposhtë Shkodrën dhe Shkodranët. Sipas Berishës, masakra në Shkodër ishte e paralajmëruar pasi policia nuk ishte vepruar në disa raste. Masakra e djeshme është vazhdim i një seri aktesh terroriste të ndodhura muajt e fundit në Shkodër, të fshehura nga policia e Shkodrës